Fatin që ta kem bashkë prezentuese në natën e parë të festivalit dhe fatkeqësisht nuk pata rast që të ndaj skenën me të në natën e dytë dhe natën e tretë sepse ajo çdo ditë luan në teatr. Aktualisht është shumë impenjuar me një shfaqje të Driada Dervishit, megjithatë, sapo përfundon shfaqjen, gjen pak kohë, vrap e vrap, ndryshon kostumet, bën grimin, flokët dhe vjen në festival. Rikthehet sonte Olta Daku. Mbroma, Arbana, mbroma. Mi mbroma. Jam bërë si portmanto. E sho. Rri aty mbrapa dhe kush mbaron, ma mbajnë që këtë pejmën më tha Rezarta. Tha shpishalla s'ka zoj që mi Rezarta. Pastaj Castro më la këto, balerinët këto, po nuk e di, do më thëmë, nuk e di. Me gjitha të... Me gjitha të duke shumë e bukur sot dhe Olta. Mbroma. Arbana, unë kam lexuar disa portale. Po? Po, për festivalin? Jo, për veshjet e tua. Ah, po. Okay. Tani, këto veshje, ishim ne të RTSH-s? Jo, veshjet janë të sponsorizuara. A, pra, sepse nuk është se kemi shumë lekë, nuk është... Jo, e di, për këtë arsye, veshjet janë të sponsorizuara, nuk ka lidhje me buxhetin fare. Po, për shembull, ja, shumë i bukur fustani. Faleminderit. Për shembull, sa kushton ky fustani? Shumë si ka. Të lutem. Po nuk ka ndonjë rëndësi. Po të lutem, nuk e di. Ha. 18. Ja, 18. Çfarë 18? 18. 1000 euro. Po, 18.000... Më falë, sa? 18.000? Mi? Unë e shkreta një që kësha 180 euro së më zuri gjumë i gjithë natën. Po, edhe shkolla ke mami, thash mamit, mami me mbanë ti këto lekët? Jo, tha janë shumë, tha du t'i fusim bankë. 18.000? A, dhe më thënë... Po festival. Po mirë, festival, po dhe në festival jam, po nuk është se... Po, ndoshta jam... Po, nuk e di... Gencin? A të përqej se jam veshur? Fantastik. Atëherë, Arbana, unë kam bërë një poezi shumë të shkurtër për Gencin. Oh, okej. A mundem? Pa tjetër. Vërtet? Pa tjetër. Të falenderoj. Gencin, kjo poezi është për ty. Quhet... Genci. Maestro, të lutem, çfarë ke ndjenja në shpirt, shkrije aty. Kur ti vjen, unë të daloj kolaj, sepse më njoftojnë nga stafi që ke ardhur. Kur ti më afrohesh dhe fillon flet, unë ul kokën, por jo nga turpi, Genci im, por sepse duhet shoh shenjën ku na ka thënë regjia trim. Kur ti më the që jam i lumtur që do jem në jurinë e festivalit, unë qava me ditë tëra dhe të thash, Gencin të përgjërohem, lëre profesionalizmin më njan, po jepi pik maksimale atyre që t'ka thënë Arbana. Jo, nuk është... Jo. Kur ti që ras, unë lumtërohem, sepse në qovë se t'ka kaluar ty pagesa, do të thot që m'ka kaluar dhe mua. I dashur im, Gencin, nëse një ditë do ndajem nga Eduardi im... O, zë... dhe do martohem me ty, unë do mbaj mbjemin tëndë vetëm nëse ti i heqë gërmën. Faleminderit, Genci, nga Olta Saliu. Besoj e meriton një ovacion të fort. Genci, nuk e di, a e kam të vënë këshu si poete, Arbana, nuk e di. E shumë, shumë intenzive. Po, unë mendoj që i eshë këqyre dhe si poete, si ju duk poezia, publiko. A ju përqio, faleminderit. Falendej, maestro ishe i shkëllqyër, ishe vërtet, nuk e di do me thënë, nuk e di, sinjerisht. Atëherë, Arbana, unë nuk e di, duke marrë spunto nga fustani e jytë, je bërë shumë e bukur, Arbana. Gjithmonë je shumë e bukur, ta dish. Falemderit. Atëherë, më lejo të shkoj të ndrohemi dhe unë? Të ndrohesh edhe ti pa tjetër. Po, sepse unë do përgatitën të marrë çmimin si duhet më mirë, sepse jurina ka me vete. A, do këndoni prapë me Gencin sonte? Mos nga korruptoj jurinë, Olta. Jo, asë njerë. Jo, mi jo, është një shenjë përshëndetje që e kemi kështu. A, përshëndetje. Okej. Mirë, Arbana. Atërë unë për i gikëtej. Ja, i kim bashkë se ka publikun.